alaikum. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Lëzër dhe motra, jemi në këtë muaj të madhërisht të Ramazanit. Muajin e ndryshimeve të mëdha. Muajin të cilin Allahu fuqiplotë zgjodhi prej të gjithë muajve të tjerë dhe dalloi. E veçoi me shumë karakteristika, e mbi të gjitha ato karakteristika natyrisht është agjerimi dhe janë namazi të ravive, pra namazi vullnetar që kryhet gjatë natës. Falëndërimet takojnë Allahut që në fakt neve na nderoi të jemi prezent, gjallë, shëndosh dhe mirë dhe ta përjetojmë këtë muaj të ndryshimeve të mëdha. Allahu fuqiplot zgjodhi njerëz, zgjodhi kohra, zgjodhi vende dhe i dalloi ato prej të tjerëve. Prej vendeve që Allahu fuqiplot i zgjodhi dhe i dalloi, padyshim janë vendet e shenjta, pra Mekka, e shenjtë dhe Medinja, në të cilën ka jetuar dhe të cilat ka jetuar Muhammedi alayhisalatu wassalam në periudhat të ndryshme të historisë. Ndërsa prej njerëzve që ka zgjedhur Allahu fuqiplot, jo të gjithë janë njësoj. Allahu ka zgjodhur, i ka zgjedhur pejgamberet që ka dalluar mbi të gjithë të tjerë. Dhe mbi ta ka dalluar Muhammedin alayhisalatu wassalam. Allahu zgjodhi edhe kohra. Dhe pe kohrave që Allahu fuqiplot i zgjodhi, natyrisht janë edhe muajt e shenjt, që është muaji Ramazan, në të cilën jemi. Por janë edhe netët e dalluara apo ditët e dalluara. Dhe ditët e Ramazanit padyshim se janë të zgjedhura prej të gjitha ditëve tjera të vitit. E kemi quajtur muaj i ndryshimeve, sepse vërtet Ramazani është muaj i ndryshimeve të cilat kanë ndodhur përgjatë periudhave të ndryshme të historisë. Në Ramazan ndryshon pothuajse tërë bota. Në të gjendet një natë e madhe, pra nata e madhe e kadrit ose caktimeve dhe përcaktimeve e determinacionit që Allahu fuqiplot i cakton se çfarë ka ndodhur brenda një viti. Dhe të gjitha ato caktime zëjnë vend pikrisht në këtë muaj të shenjtë, në këtë muaj të madhërisëm e që është Ramazani. Nga kuptimi pozitiv, ndryshimet më të mëdha historike që kanë ndodhur gjatë jetës së Muhamedit alayhiselam kanë ndodhur në Ramazan. Pikrisht në këtë muaj të madhërisëm është edhe data e shënuar 17 Ramazani, që është fitoria e parë e muslimanëve në vetë mbrojtje kundër jo muslimanëve në natën e madhe apo në betejën e madhe të Bedrit, e cila edhe sot e kësaj dite figuron si një ndryshim historik, si një ndryshim i qasjes dhe i rrjedhjes së historisë në favor dhe në themirë të muslimanëve që kishte ndodhur në vitin e 2 të Hijretit gjatë jetës së Muhamedit alayhiselam. Po ashtu, në vitin e 10 të Hijretit ishte përfundimisht ndryshimi më i madh i historisë dhe fitimi më i madh, fitoria më e madhe që përjetuan muslimanët asaj kohe, natyrisht është çlirimi i Mekës, i cili gjithashtu ndodhi në muajin Ramazan. Në muajin Ramazan ka ndodhur edhe ndryshime të tjera në kuptimin e humbjes. Sipas disa transmetimeve, Hazreti Musaj alayhi salam ka ndruar jetë pikrisht në muajin Ramazan. Ndërsa El Hakim transmeton se edhe Isa alayhi salam u ngrit në qiell për të qenë në praninë të Madhit Zot dhe për të jetuar deri në kthim të tij të përhershëm para Kiametit, kur do të kthehet, pikrisht pra ngritja e tij ndodhi në ngritja e tij për në qiell ishte pikrisht gjatë muajit të Ramazanit. Ndërsa disa të dhëna historike na tregojnë se edhe gruaja e parë e Muhamedit alayhis salam Hatixha kishte ndruar jetën në Ramazan, që kishte ndruar gjendjen emocionale të Muhamedit alayhis salam. Po për këtë arsye, ky muaj padyshim është muaj i ndryshimeve dhe i ndryshimeve të mëdha, qoftë në aspektin e fitoreve, qoftë në aspektin e ndryshimit dhe transformimit të gjendjes emocionale të muslimanëve, të cilët e kanë rimarë veten, sikur që ka ndodhur me Muhamedit alayhis salam pas vdekjes së gruas së tij, që ishte një mbrojtëse e madhe e Islamit, e kauzës e Islamit, por ishte edhe një mbështetëse e madhe e misionit të Muhamedit alayhis salam. Muhamedi alayhiselatu wassalam, edhe pse ishte pikëlluar, megjithatë ai e rimori veten dhe filloi hapat strategjik të tjerë për të çuar tutje misionin e tij, për të shpërndarë dhe për të treguar dinin e Zotit, për të shpjeguar mësimet e Islamit botës së mbarë. A thua vallë, a është Ramazani muaj i ndryshimeve edhe për ne? A mundemi që edhe ne të ndryshojmë jetën tonë në Ramazan? Dhe nëse po, cilat janë mënyrat si mund ta ndryshojmë jetën tonë dhe çfarë mund të ndryshojmë ne përmes Ramazanit? Apo çfarë mund të përfitojmë prej shprehive gjatë këtij muaji të Ramazanit, të cilat do të na përcjellin neve gjatë gjithë jetës, që edhe jashtë Ramazanit të bëjmë një jetë më ndryshe, një jetë më të mirë, një jetë më fisnike, të jemi më të kënaqur, të jemi më pozitiv me veten tonë, me rrethin tonë, me shoqërinë e kështu me radhë. Do të filloja nga e para që Ramazani është ndryshim dhe ne duhet ndryshojmë, sepse fillimisht me ardhin e muajit të Ramazanit shumë prej njerëzve ndryshojnë në aspektin se ata i ndryshojnë sjelljet e këqija, veset e këqija të cilat i lanë, qofshin ato gjëra nga jashtë,
qofshin ato sjellje, qofshin ato konsumimet e gjërave të ndryshme, qoftë dohanit, qoftë alkoolit, qoftë sjelljeve të pahijshme e kështu me radhë. Pra duke filluar që nga këto, dhe më pastaj duke reflektuar në vetë shpirtin ton, fjalet të cilat nuk janë të duhura, fjalet jo të mira, fjalet e shëmtuara, gjestet e shëmtuara, të gjitha këto përbejnë ndryshimin në Ramazan. Dhe njerëzit gjatë Ramazanit natyrisht janë më të kujdesshëm, si në sjellje, si në ushqim, si në fjalë, si në gjithçka tjetër. Ndaj ky është një ndryshim I madh që na e bën Ramazani dhe ky ndryshim duhet na përcjell neve edhe gjatë jashtë muajit të Ramazanit. Çështja e dytë, ndryshimi I dytë që përfitojmë nga Ramazani është pikërisht se neve fitojmë një shprehje tjetër, shprehja e të luturit, shprehja e të bërit dua, ngritjes së duarve nga qielli duke lutur Allahun fuqiplot që të na I pranoj adhurimet tona, lutjet tona dhe gjitha veprat e mira që ne I bëjmë në Ramazan. Ndaj neve fitojmë një shprehi e cila ka emrin lutje. Dhe kjo shprehi, me do mos se duhet na përcjellë dhe jashtë Ramazanit, që ne për çdo rast, çfarë do të na ndodhë, qoftë mirë ose keqe, duhet të dim adresën, t'i kthehemi Zotit fuqiplot dhe me lutje ta tejkalojmë çdo krizë të cilën e kemi, qoftë ajo ndonjë fatkeqësi, po qoftë edhe ndonjë gzim kur Zoti na furnizon në ndonjë rrezik, që mos t'i tejkalojmë kufit, sepse kështu na ka mësuar Muhamedi alayhisalatu wassalam. Duke thënë se është për çudi jeta e muslimanit. Gjithçka çfarë ndodh atij është mirë. Nëse I ndodh ndonjë e keqe, ai bën sabër, durim dhe llogarit atë të Zotit dhe qetësohet me këtë durim. Ndërsa nëse I ndodh ndonjë e mirë, ai gëzohet me atë mirë që I ka ndodhur dhe falenderon të madhin Zot për atë mirë që ja ka dërguar. Ndaj lutja është një prej ibadeteve, por edhe është një prej shprehjeve që fitojmë në Ramazan, e që ndoshta jashtë Ramazanit e kemi lënë nga pak anash. Ndaj, letë jetë kjo një shansë I mirë, letë jetë kjo një rast I mirë, kjo muaj I madrishem, që të përfitojmë pri ti, të mësojmë lutjen që të përdorim çdo herë, në çdo qast, në çdo moment të jetës, qoftë ai në favor tonin, ose nga një herë dhe në disfavor, jo në favor tonin, nga se ne nuk e dim të ardhme. Ndryshim tjetër që duhet përjetojmë gjatë muajit Ramazanit, është përmirësimi I lidhjeve tona me Zotin fuqiplot. Fokusimi më I madh ndaj namazit, sepse një namaz farz ose obligim gjatë muajit Ramazanit ka sevapin, ka shpërblimin pothuajse sa 70 namaze të tjera jashtë këtij muaji të bekuar. Prandaj ky muaj me mëshirën e vet na bën neve që të ndryshojmë pozitivisht, që të jemi më të lidhur me Zotin fuqiplot, respektivisht të kushtojmë më shumë rëndësi lutjes, namazit. Dhe natyrisht që ky ndryshim pozitiv, me domosë duhet na përcjell neve edhe gjatë muajit Ramazanit. Ndaj jo rastësisht është thënë se Ramazani është shkollë, Ramazani është universitet, pra është një trajnim I shkurtër, një trajnim një mujor që e trajnon njeriu se si duhet ta formuloj jetën e vetë dhe si duhet ta programoj veten që të mbaj edhe jashtë muajt të Ramazanit. Pika e tretë, ose ndryshimi I tretë, është solidariteti dhe afërsia me njerëzit. Në muajin e Ramazanit njerëzit janë më të qetë, janë më të afërt me njëri tjetrin dhe ata I shkëmbejnë me shumë vizitat. Është pikrisht tipike dhe karakteristike këti muaj të Ramazanit, iftari ai cili bashkon njerëzit. Dhe jo vetëm që ti shkon edhe merë pjesë në iftarët dikuj tjetër, por gjatë muaj të Ramazanit duhet jesh ai që do t'i thrasësht të tjiret në iftar. Muhamedi alayhisalatu wassalam për këtë ndryshim ka aq të rëndësishëm. Na ka porositur dhe ka thënë, ai cili I jep për të ngrënur ose për të pirë, ati që ka qenë agjërueshëm, e fiton sevapin po aq sa ai që ka agjëruar pa I munguar prej sevapit ati. Pra sevapi I agjëruesit I personit që ka agjëruar mbetet, por ky që ushqen agjëruesin dhe ja lehtëson ose ja ofron mundësin që ai ta ndërprej ose ajo ta ndërprej agjërimin, atëre ka fituar sevapin e solidaritetit, e njetit të mirë që ka pasur për personin tjetër. Ndaj një ndryshim I këtill duhet na përcjell me domos edhe jashtë muajit të Ramazanit. Është një shkollë e ndryshimeve, është një trajnim që na mëson se jeta është transformim. Jeta është e tërë, si tërësi është ndryshim. Dhe ato ndryshime, inshallah, lutemi që gjithmonë të jenë për të mirë, sepse shkolla e Ramazanit është ajo e cila na mëson për të mirë. Dhe fundit, ndryshimi I fundit për të cilin na mëson Ramazani, është natyrisht edhe sjellja e mirë me familjen, dhe sjellja e mirë me fëmijët, duke I ofruar ata pranë sofrës së iftarit, duke u munduar që t'u mësojmë atyre dhe t'u shpjegojmë çështjen e dinit të Islamit. Se fundi fundit ne do të kalojmë prej kësaj bote një ditë, ne të gjithë do të shkojmë dhe pas nesh do të vinë gjenerata që do të lëmë pas.
dhe për ato gjenerata për fëmijë tanë, mashkujës e femra qofshin, Zoti Fuqiplot do të na pyes, a e kemi kryer obligimin tonë ndaj tyre. Ndaj muaj Ramazanit, me shira e Ramazanit, që na ofron për rreth sofres, na bën që t'i ofrojmë fëmijë tanë, dhe t'ua lëmë këtë tradit, këtë emanet të mirë, t'ua përcillin gjeneratave që vinë, që edhe ata të jenë ndryshues për të mirë të jetës dhe vendit në përgjithësi. Dhe është Allahu Fuqiplot që përmes tyre ndryshimeve që i përmendëm, të jemi edhe ne fitues dhe të dalim, të korrim suksese, të korrim fitore, pasi që të dalim prej muajit Ramazanit. Dhe ndryshimet që i kemi patur dhe përjetuar në Ramazan, na përcillin neve gjatë gjithë jetës që të jemi më të mirë, më të dëvatshëm dhe kështu të fitojmë kënaqësinë e të madhe të Zotit.